Alo. Urdhno. Ej, Hajdar. Urdhno. T'lutna shumë e jam ardh prej Gjermanisë, a po e kupton? Po. Kisha pas qejf me gjetë një mashkull, a po din? Që li zbavit pak, a po din? Kështu. Mashkull? Mu li zbavit, apo bre? Ti po kërë lesban, më ma ti kuat të derë vetë. Ej, t'lutna, kupton më ti mua, a? Kom qejf mu qinë në bëth, a po din? A qishti? Qinë bëth? A qishti? A? A qishti? A qine une? Po, t'lutna e kupton edhe mu ti, a? Kjo punë, a din, nuk e kisha hapur, nuk kisha lënë të vogël. Dhe, kishim kalu mirë, shumë, t'lutna. A, zemë. Ej, a je budallë ti, a shka je, vlla, ku shka je, vlla, ti, a je normal, a je ap normal, a shka je ti? Që bre ti, ka dalë më zëngut. Unë kom qef me qinë më bëth. Ta shif, ti ku të det, ta shif, shat të det, shif pas këtë folnin. T'lutna, mos mos të thësh shpjegoj se nuk ki nevojë, mas andena ki me m'dashtë vetë ti mua. Ki me pa dhe vetë sa mirë ka me ecë dashnia. Je të dhe më qe ti më të zotin e unë nda qe. Ti më çka ko ke fës mos shaj më re? Po të daj të di, ti ka të bota. E t'lutna mos shaj më re kështu pa lidhje. Hajdar, t'lutna, ta ha zemrën e. Apo dalim ajo? Buti ta shif shat të di, ti ku bëlesh më ku të der. Po më mos fol ashtu të lutna, unë ta ha zemrën. Ti ma ha zemrën mua? Po. Duhet të hëngsh mundin tënd bac. Ta hëngsha mamin. Qysh? Ta hëngsha mamin. Mamin? Po mamin e kom dekë më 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 pis, më i vjet. Ani të hëngsha ty. Më hëngsh ti më hëngsh kaj, më hëngsh. Ti më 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 peder, se unë nuk jem, unë nuk jem bulash, kush të ka thonë ty, kush të ka thonë këtë numër, këtë numër ma hongë, ma hongë, ma hongë ka e një qifsh atë, atë pishë këtë numër, s'pa i peder, kush të thonë, unë, unë e bulash s'jam, as peder s'jam. Unë e du ty, more Hajdar. Qysh? Unë du ty. E ja, ka mund që i më që telefon? Po, ani apo, a more vesh, e leti më dënë mu, se unë, unë e peder nuk jam. Ti nuk je, ti nuk je peder, je, je pirë. Pirë? A, a qim, a qim që të korza në pej? Qysh? Në pej që të korza, të? Në pej? Një minuta, a i në pej, thash? Ju pejon që një pedera, kajt? Unë nuk jam i pejës, jam i Prishtinës, po jam të ndejtë, është të një, të një shoqe jam, është mashkull, po e kam shoqe. E që ashtu jam të i kalu, një dhe ditë i kam pushim, po kës më bëlqen, thash me ty, më kalu një ditë ma. E të më bolash, shu telefonin mos e harro këtë numër më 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 pis, më peder. Po ti ku bolash, po ti ku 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 më ke gjetë mu të shifsha, ta shifsha, ta shifsha vorën kur des më pis. Po sa më qan, sa se qihesh mirë. Më qani me bisht. E ti bishtin më qan me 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 qan të kam këtë numër. E, edhe këtu më pisi postër. Hajdar, më t'luta, mos të më gojë. Hajdar. Çle gojë, çle gojë për qan, çle gojë. Çle gojë më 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 bolash. Hajdar, në maje të karit, në maje të karit, e kam gjysin e zi, edhe këtu në skaj të karit e kam vathin. A din sa bukur e. E ki vathin? Po, në kare kam vathin, edhe në maje të lutit. Edhe vath pas kënu në kare. Po, në maje të lutit e kam gjysin e zi. No, edhe në gu, edhe në bjetë bëth, no, a ki bëthën, ta shifra bëthën, no bëthën, no, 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 motusën bëth, no. Mos fol për bëth, më qukari. Qysh? Mos fol për bëth, më qukari. Jo, se daj. O, o ta shifsha ftyrën në peder, më dhe e batë për ta shia ftyrën. Me, mos ma qikarin. O ti ma shif ne, unë mos ma kur, kur, kur kosh, kur kosh më gru tonë në shpe. Po kom Ma hakari, për të kështi, a që të trika kom bërë mua? Kom hakari për gru mu këtë kom dy. Mu më kija? Po, ta ha zem, ta ha bëthën. E të ma, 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 bulash. Ta ha bëthën, Hajdar. Ma të kuve peder, për kuve. E të ma, e, peder, po kom qef. Ka mundësi mi mshel që telefon, edhe mo të lutem harro këtë numër. Që në peder, unë nuk jem serioz, unë nuk jem një peder, po qysh? A po dalim sot nesër? E të ma shkojmë ka, a të shkoj për telefon ma, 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 pis, ma flëqen. Qa po lipshëm me, qa po lipshëm me ta, qa po lipshëm me ta qijat non pidh. Ne onën, ti ma qi ne onën mua? Po ke pidh njeri burbur. Ku të vjen kësi shansë, do të... Unë ta shifsha pjedhën e shansë, e ta shifsha jetën ma qenë, ma ti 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 kërë mot ma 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 zhugan. Më shmarë se po ta shia pjedhë shansë, ta shifsha.